Me betimin ndaj flamurit amerikan dhe intonimin e himnit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në New York është mbajtur ceremonia e betimit dhe inaugurimit të zyrtarëve të zgjedhur në qarkun Westchester. Në pozitën e legjislatorit dhe kryesuesit të bordit të legjislatorëve është emëruar Vedat Gashi. Ceremoninë e betimit e drejtuan së bashku ish presidenti Bill Clinton dhe bashkëshortja e tij, ish sekretari amerikane Hillary Clinton. Presidenti Clinton e bëri inaugurimin e Vedat Gashit në pozitën e legjislatorit dhe kryesues të bordit të legjislatorëve. Dua të kujtoj ngjarjen e parakalimit për ditën memoriale ku nuk isha kopuz të përshtatshme për ecje dhe kujtoj Vedatin i cili më kishte vrejtur. Tashmë un kam dhurat një par atlete për ecje për çka e falemderoj Vedatin dhe premtoj se sa her marr pjesë në parakalime dhe parada, un do t'i mbath ato kopuz. Vedat Gashi tashmë me pozitë të re. Tha se ndihet i nderuar që ceremoninë e betimit po e drejtojnë presidenti Clinton dhe sekretaria Clinton. Shqiptarët e vlerësojnë shumë rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ndihmuan Kosovën në kohët më të vështira për të, dhe për këtë u janë përjetësisht mirënjohës, tha Gashi. Presidenti Clinton tregoi se New Yorku është vendi me më së shumti shqiptar se cili do shtet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mëtej a i tha se të gjitha këto tymerre dhe krimet që po ndodhin në vendet të ndryshme të botës, kanë ndodhur si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë. Para se të vija president në vitin 1992, Shqipëria kishte qenë vendi më i mbyllur në botë, më diktatorial dhe më i pazot në tërë botën. Mirë po, kur e vizitova Shqipërinë vitin e kaluar, u befasova për të mirë. Një qeveri shumë e hapur, me përqindje të lartë të grave në qeveri, por edhe në sistemin në përgjithësi. Ndërsa në atë botë, në Kosovë, brenda disa muajve u vra mbi 10.000 njerëz. U bës pastrim etnik ku gjysma e popullit është larguar me dhunë nga Kosova. Tashmë më vjen mirë që ne si Shtetet të Bashkuara ndërhym dhe ndaluam këtë merë, ndërsa kosovarët e përfunduam pjesën tjetër. Oh, say can...